peso, que de peso. Bingo! Mjafton një fjalë e tillë që të jesh milioner. Edila e sotme ka qenë bujare, pas hezitimit të dy para artësve të saj që nuk duruan as çmimin prej 200 milion lekësh dhe as ato prej 250 milion lekësh, 7 mars i sotëm ka dhuruar 300 milion lekë. Gazetar, operator, fotograf, kureshtar, kanë qenë publiku i sallës ku pritej jo pa ankth se kujt do t'i binte shuma fantastike. Kandidatët për shumën maramence ishin nga Tirana, Korça dhe Fieri. Fati duke i se rëndon të mbikokat e të tre fituesve të cilët çuditërisht ishin të bindur se se cili do të firmos të qekun prej 300 milion lekësh. Presa gjithmonë ashtu është për qimën e malë, kush bilet bisa, si tjetë fati. Mendon se ke fat? Të shi shkam pas asë jërë, shëti, shkam pas asë jërë fatëm, gjithmonë. Inshallah, inshallah. Mendoni se do fitoni? Shpresoj, të fitoj. Po fatim ka trokitën në derë, duhet të fitoj. Duhet të fitoni, e i bindur? Po. Po, ta shite në Zotit të talem. Them se po. Ti mje lutur që të të bjeri? Po. Do t'ju bjeri që mi ma? Shperesat i kemi të Zotit, në rabje. Muzik, humor, pak show deri në momentin e madh që do të silte ndarjen e çmimeve të mëdha. Fati kësaj radhe nuk nguroi. Përdojta, të tri pita. Atëre të shikojmë se cili do tjetë qëmimi unë do të atërgojnë të shkallë. Telefunga! Milion lekët i ranë voglushes nga Fieri. Pas tërheqjes e zarfit për shumën gjigande, ajo thot. Je emocionuar? Po. Shumë? Shumë. Baba i saj duket i lumtur për faktin që 300 milion lekët i ranë të bijës. I ranë sërbim familjes, time dhe vajzës. Dhe vajzës. Dhe vajzës e kam të smurë. Besoni se do fitoni? Pa tjetër, kishë shumë besim. Fati është i vajzës tuaj? Vajzës. Fati është i vajzës. Pra sot e djela në Tiran dhuroj shumën gjigante të 300 milion lekëve.